më shumë ka gjasë të jetë duke e falëndëruar se sa duke e lutur Zotin. Mbase këtë dytën vetë me vete po e bënë Reshat Mexhiti i cili këtu në kuvendin zgjedhor të Bashkisë Islame duket i pashpresë për ballën e emtërnaves. E kjo u dëshmua kur u numruan votat e 60 deleguarve. Dy fletë votime janë të pavlefshme. 52 vota janë për Naim Efendi Tërnavën, 6 janë për Haxhi Reshat Efendi Mexhiti. Në fjalin e ti, sa po mandatuar i falenderoj trupën zgjedhore që i dha besimin për të qenë kryet e Bashkisë Islame të Kosovës edhe për 5 vjet, duke pohuar se kjo do t'i jap kuraj për t'i kryer detyrat si i ka hije. Në këtë dit, Myftiu tha se komuniteti musliman nuk është aty ku meriton. Bashkësia Islame ende nuk e ka të rregulluar pozitën juridike dhe ende nuk e ka të zgjidhur çështjen financiare të punëtorëve të saj. E anisë në salën e mbushur me të deleguarit nga kuvendi e këshillat e bikut nuk u pa asnjë grua, Tërnava tha se të drejtat e tyre po shkelen gjetiu. Vajza e grave me mbulesë ende ju mohuat të drejta për punësim dinjitoz në për institucionet e vendit, edhe pse kushtetuta e vendit ua garanton këtë të drejtë. Ndaj ky i fundit ka një kërkesë drejtuar institucioneve. Sa më parë të rregullojnë statusin juridik të bashkive tona fetare, të garantojnë lirinë e manifestimit publik të besimit tonë, si dhe të ndajnë fond të përhershëm për financimin institucioneve tona. Në fjalën e tij të parë, pas marrjes së detyrës, Tërnava u rikujtoi muslimanëve se luftrat nëpër botë nuk janë luftrat e fesë islame, ndërsa shtoi se BIK do të avancojë bashkëpunimin me organet e drejtësisë në luftën e deradikalizimit. Pas fjalimit, pjesëmarrësit votuan edhe për kabinetin, prej tetantarësh të kryetarit të ku bën pjesë edhe Reshat Mexhiti. Tërnava për herë të parë në kryet e BIK-ut u zgjodh në vitin 2003, ndërsa që me mandatin e ri plotson 20 vjet si udhëheqës i tij. Para ti, ka gjatë në post kishte qëndruar vetëm Ismail Haki Ustaibo.